Gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e Igor Kokunov, i cili u arrestua 6 muaj më parë në një pikë kufitare në Shqipëri dhe sa kaq kërkohet për t'u ekstraduar në Rusi. Kokunov ju drejtua me kërkesë rekursi gjykatës së lartë dhe kërkoi pushimin e çështjes me arsyetimin se nuk ishte përcjell brenda fateve të duhura ligjore kërkesa e zbardhur e ekstradimit. I njohur me novkën Vasya Bandit, pra ai duhet me ligj. Prokuroria ruse e thot në dosjen që Top Channel disponon se 60 vjeçari nga vitet 1993 deri në 2019 mori postin më të lartë në hierarkinë kriminale. Statusi ajdut me ligj, thot mëtej zëvëndës prokurori i përgjithshëm rus, është statusi më i lartë i përjetëshëm në hierarkin kriminale dhe dëshmon përkatsin e ti dhe autoritetin e pa diskutueshëm në elitën kriminale. Rusët i thonë Shqipëri se Kokunov nga 2005 deri në 2015 ofroi patronazh kriminal të veprimtarisë së kompanisë përbashkët aksionere First Moscow Watch Factory me një tarif për të marrë para në gati 1 milion rubla. Më pas si pas dokumentave, zgjidhi konflikte me strukturat e tjera kriminale, derisa zuri postin më të lartë me këta udhëheqës të botës kriminale, shkruhet në vazhdim në dosjen që Top Channel e disponon. Por si shtjellim në fashikull, sillet momenti kur ai gjendej në burg për këto akuza dhe kur kaloi procedurën e kurorëzimit për t'u njohur nga njerëz të tjerë të rëndësishëm të krimit. Por përball kësaj kartele, avokati Kokunov thot se do të dorëzoj kërkesa të reja në gjykatë. Në kushtet që ne vendodhemi dhe në rrethanat historike në të cilën ne jemi, duke patur parasysh dhe gjendjen aktuale në të cilën ndodhet opinioni publik për sa i përket çështjes së Navalit, ne çmojmë të arsyeshme që kërkesat dhe procedura për kase duhet të rishikohet edhe ashtu dhe nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Në këto lloj rrethanash do të ishte më me vend që nga ana e autoriteteve shqiptare, posaçërisht Ministria e Drejtësisë, të rishikojë edhe një herë kërkesa që ka depozituar në gjykatën e shkallës së parë Shkodër dhe sot që ne vim duke shqyrtuar kërkesën përpara gjykatës së apelit, mundësia që kjo kërkesë të tërhiqej dhe të rivlerësoheshin përsëri kushtet për ekstradimin. Dhe ndërsa mbahet në ambientet e paraburgimit 302, në pritje të një vendimmarrje nga gjykata e apelit, Kokunov të njëjtën do të parashtroj edhe një pretendim të ri për para kësaj trupe me argumentin se në burgjet ruse do të rrezikohet jeta. Çështja do të zhvillohet këtë të njëjtën në orën 12:30.